Ndëruar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Eurotalks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi sërish te konflikti mes Rusisë dhe Ukrainës dhe impakti i konsiderushëm apo si një lëvizje e madhe tektonike në raportet geopolitike dhe geostrategjike globale. Ndërkohë që luftimet vazhdojnë, madje ato kanë hyrë në javën e tyre të 6, sërish duket sikur ka shpresa edhe pse të vakta për t'i dhënë një mundësi negociatave me qëllim që konflikti të frenohet. Por cila është e ardhmja. Pikërisht të temë do ta diskutoj sot në studio me tre panelistë të respektuar. Në studio jam me zotin Artur Meçollari, ish zëvendës komandant i forcave detare shqiptare. Zoti Meçollari, falenderoj që erdhën në studio. Faleminderit. Është hera e parë dhe është kënaqësi. Faleminderit. Në lidhje direkte nga Prishtina është profesor Arben Hajrullahu, i cili është lektor i shkencave politike në Universitetin e Prishtinës. Profesor Hajrullahu, kënaqësi që jemi së bashku në këtë emision. Faleminderit, kënaqësia ime. Dhe në lidhje direkte nga Graci në Austri është doktor Dorian Kodra, i cili është Dorian Jano, i cili është lektor në Universitetin e Gracit. I dashur Dorian, të falenderoj që gjete kohë për të na u bashkuar. Përshëndetje, kënaqësia ime. Falenderoj. Zoti Meçollari, java e 6 e agresionit rus. Pritshmërit për një ndërhyrje të shpejt, të beft, efikase, të fuqisë së dytë globale, si që renditet Rusia, kanë rënë ndjeshëm, ndoshta janë shpartaluar. Po, kjo është e vërtet. Jemi në një situatë në teren së luftimet, ose veprimeri luftarake që kryin forcat ruse, ka marrë goditje 100 ditë të para të luftimeve. Rusia nuk arriti dot objektivin e saj kryesor që ishte goditja e Kievit, kapja e Kievit dhe rrëzimi i qeverisë. Kjo për shumë arsye, por tre janë arsyet kryesore për cilat Rusia bëri vlerësim të gabuar situatës. Që ishte e para, mungesa informacionit dhe analizës mbi unitetin e aliancës euroatlantike. E dyta ishte mungesa e analizës dhe informacionit të mjaftueshëm mbi unitetin e popullit dhe qeverisë ukrainase, dhe më kryesoria e cila normalisht nuk duhet ndodhte dhe që ndodh, por ndodhi, është një vlerësim i gabuar mbi kapacitetet operacionale të forcave ruse. Pasi ato, në fakt, kishin probleme nga pikpamja logjistike dhe e komandim kontrolit. Në të njëjtën kohë, Rusia pati probleme edhe me kapacitet që i duheshin për të kryer një pushtim të plotë të Ukrainës me 200.000 forca, ishte e pa mundur pushtimi i Ukrainës. Ajo që bëri përshtypje zoti Meçollari dhe mediat më autoritare globale, si që është BBC-a, vetëm dje po thoshte, në këto 5 javë e pak, janë vrarë si pas Ministrisë së Mbrojtjes të Rusisë mbi 1.000 ushtarë rusë. Ndërkohë që ajo nënvizonte mesajin që ky është numri i deklaruar, ndërsa në teren numri i viktimave duhet jetë akoma dhe më i madhë. Po këshu dhe ekzekutimi i mbi 8 generalve të lartë, kjo tregon që kjo forcë dytë ushtarake globale paska pasur krisje të brëndshme të konsiderushme. Duhet të pranojmë që neve deri një ditë përpara se të fillonte konflikti, ushtria një ruse njëi nëpërmjet medias. Propaganda ka qenë në nivelet, më thënë, nga më të mirat që ekzistonte dhe në fakt kishte një imazh tjetër të ushtrisë ruse. Por ushtria ruse ishte e gryer nga korrupsioni. Korrupsioni është elementi kryesor që ka gryer ushtrinë ruse në këtë fazë ose në gjendje që gjendet sot. Duhet të pranojmë numri për të cilën flet ushtria ruse të vrarëve dhe ushtria ukrainase normalisht janë pak të ose të egzagjeruar ose të minimizuara. Besoj që numri duhet jetë mbi 5.000, 6.000 ose rreth 5.000, 6.000 të vrarë ushtarus. Por në 6 javë të vrien 6.000 ushtarus është një numër jashtëzakonisht i madh. Unë mund të bëj vetëm në disa krahasime. Alianca humbi në Irak për 16 vjetë rreth 5.000 vetë, 5.000 ushtarë. Kurse në Afganistan për rreth 20 vjetë humbi rreth 4.000 ushtarë. Nga të cilin në dy këto konflikte humbën vetëm një general, kurse në
në 6 javë, rusët kanë numër 56 general dhe tashti 8 janë ekzekutuar ose janë shkarkuar nga detyra në Moskë. Pra kjo është gjendja. Gjendje vërtet interesante për të analizuar dhe për të diskutuar. Ndërkohë, profesor Hajrullahu, doja ta vazhdoja bisedën me ju. Java që po mbyllet, pati në thelbë të saj përpjekje për një lloj negociate me qëllim që të ndalohej konflikti. Por në optikën tuaj, dështimi i tyre është një prelud për dështimet e pafundme që do të kenë çdo përpjekje për negociat, pasi interesat dhe propozimet e Rusisë dhe të Ukrainës janë maksimaliste dhe janë të kundërta me njëra tjetrën. Po, kjo është e njohur edhe nga zhvillimet e në rajonin tonë gjatë luftrat vitet 90-ta, si duket logjika e negocimit rus është pak a shumë e njëjtë me logjikën e negocimit serb gjatë vitet 90-ta, për të resa zhvillohen negociata në teren, intensifikohen sulmet ushtarake, negociatat përdorën vetëm si farë se kënë se ne të shirojmë paqen edhe kështë ne jemi duke paracitur njërë konstruktive, mirë po nuk do të arrohet thejshve dhe purimi shkaktare i duftës. E kjo është agresioni rus kundër shtetit sovran quajtur Ukrainë. E me gjitha të... Andaj, kjo është përshere se qëfar duket se po negociohet faktikisht duhet merret me shumë kujdes edhe me rezerva, si të mos kur të jetë paratysh fillim ushtarak, që është paratysh nga kolego Artur, po dhe ushme, si që është BBC, e të ndë, ku këtë përdorët vetëm për të rigrup të përrimen duar të Ukrajinës, në fakt dhe këllëm të dirë. Po, doktor Jano, kush është i interesuar në këtë situatë aktuale për t'i dhënë fund luftës? A është Ukraina e interesuar duke qenë se interesat e saj, apo objektivi i saj është rikthimi në situatën e para 24 shkurtit, ndërsa presidenti rus nuk ka arritur asgjë deri më tani, edhe duke përdorur armët dhe ushtarët në teren? Franco, unë do të mendoja që për pos ato që u diskutuan përsa i përket situatës së Rusisë, ajo që duhet vlerësohet është se edhe Perëndimi u gjend i papërgatitur për këtë situatë. Jo se nuk ka pasur raste apo incidente të agresionit rus në vendet të tjera, por momenti kur ndodhi ndërhyrja dhe lufta në Ukrainë ishte e papërgatitur për Perëndimin. Dhe besoj kjo është një nga argumentet kryesore pse negociata do të mund të zgjatin dhe këtë përshtrimin tim edhe konflikti në Ukrainë do të marrë një kohë më të gjatë se sa është për parashiku. A ka argumenta thelbësore se i cila palë për të negociuar? Apo duke qënë se, si që thot edhe Karl Klausvici, lufta është vazhdimi i politikës me mjetet të tjera, do të thot që paqja ka përfunduar dhe vetëm e luftë mund të realizohet? Po besoj një nga argumentat kryesor që qëndron apo që është promovuar në këtë konflikt është reziku që Rusia shikon me antarësimin e apo afrimin e Ukrainës dhe vendeve të tjera me Perëndimin. Besoj kjo është argumenti kryesor që qëndron në logjikën ruse, dhe në të njëjtën kohë aktualisht Rusia, por edhe vendet tjera si Gjeorgjia janë duke menduar afrimin sa më të madh me Perëndimin. Kjo e heqja të zonën neutrale të rikthimit të idesë lidhje Perëndim.
Po, doktor Jano, zoti Meçollari, përmendi fjalën kyç, neutraliteti. Duke qenë se po diskutohet, madje kishim edhe zëdhënësin e presidentit Putin, edhe zëdhënësin e presidentit Zelenski, të cilët u thanë gjatë kësaj jave që po mbyllet, fjalën neutralitet, pra që Ukraina të ketë një status neutral. Në optikën tuaj, është një tezë reale, apo është një impas për momental, thjesht për të mos lejuar apo për të frenuar armët të vazhdojnë të sokëllin? Duhet kuptojmë kontekstin në të cilën zhvillohen negociatat. Normalisht një operacion ushtarak quhet i suksesshëm kur kthehet në objektiv politik. Dhe duhet kuptojmë që objektivat politik të cilët kërcynon të arrijë Rusia janë katër. Legitimiteti Krimes, legitimiteti Donbasit dhe i Luhanskit, republikave, neutraliteti Ukrainës dhe demilitarizimi i cili ka arritur në teren të realizohet, por nuk ekziston një marrëveshje. Në qoftë se Rusia arrin një nga këto katër objekte, ose të katërta, pasi disa janë thelbësore, atëherë mund të flasim për një fitore të strategjisë ruse në këto operacion. Por unë besoj që palët qëndrojnë shumë larg, sepse neutraliteti, republikat, dy republikat, Krimea, apo demilitarizimi, duket sikur nuk janë objektiva për të cilat Ukraina mund të lëshoj. Shikoj një lloj strategjie për të fituar kohë më tepër se sa për të arritur negociatat. Dhe koha duhet që të lejojnë korridorit humanitare, të lejohet logistika e Ukrainase të funksionoj dhe të mbasi kohë sa më shumë Putin për të cilin koha shumë e rëndësishme në këtë operacion. E kuptoj. Profesor Hajrullahu, për sa i përket negociatave, është përmendur dhe doja dhe opinionin tuaj për sa i përket pikërisht çështjes së neutralitetit të Ukrainës. Për hir të së vërtetës, para fillimit të konfliktit u fol edhe për finlandizimin e Ukrainës, pra krijimin e një statusi neutral të saj, por që rezultoi i pa dobishëm. Ju i shihni këto negociata si konstruktive apo janë thjesht sepse duhet të bëhen? Negociatat duhet të bëhen. Është shumë e vështirë edhe në kohë të paqe, është më vështirë dhe të është edhe në kohë lufte që të mos tregohet vullnet për të negociuar dhe për të përfundu luftën. Dhe çka është veprimtaria njëra ndër veprimtarit më antinjërzore të njerëzve. Megjithatë, është vërtet këto katër synimet ruse që të dohet që të implementohen, të batohen në front, edhe pala kundër që të tyrohet të t'i pranaj. Mirë po, këtu të eshtoj edhe një element shumë të rëndësishëm, i që nësë duket mendësia e të udhëhequrit rus nuk e duron dot që të ketë kufit e vetë shtetet të cilat ka qenë satelit pjesë e fenqatës sovjetike, e cila të regjit shambë sukseset demokratizit dhe të ekonomije të lirë të tregu, e kjo paracet faktikisht të shtetë demokratik edhe gjurë e organizuar e që të përbut edhe me në të përëndimur drejtë për të jetin konflikt e Rusit, si këtë këtë me rënë më shumë të presidentin rëtë, Putinin i cili ashtu të analizohet se nga cila që pa harru të kaluar e në socializimin e ti në agenturat e bashkimit sovjetik dhe përëndarit e ti. Negociatat duke të jenë shumë të rëndësishme në që të më lejohet vetëm për aspekturën e në vrupë në që të në përtarën të botës lirë, është e jashtëzakonshme dhe jashtëzakonisht që Rusia të merë tim mirë të humbje plot këtë tjenë që të zgjitë të tjetër me gjysëm zahër shumë e rezikshme dhe dhe të po për si të rezikët e
Po, doktor Jano, ju jetoni prej kohësh në Austri dhe është përmendur neutraliteti i Austris. Në qoftë se ndoshta një pjesë e shikuesve tan nuk e din dhe nuk e njohin çfarë do të thotë ajo. A mund ta përshkruani shkurtimisht çdo të thotë neutralitet? Nëse marim rastin e Austris, para viteve 90, lufta e ftohtë kalon pikërisht Austrin, Finlandën dhe vëndet të tjera të mos i bashkohen frontit perëndimor, pikërisht për shkak të vetos ruse. Që kështu, sidomos në Austri, kjo pjesa e ndëryrjes dhe influencës ruse është më se e dukshme, e cila ka reflektuar në një rishikim të politikës austriake për të hequr neutralitetin e saj. Pra efektet e ruse janë shumë të rëndësishme për Europën, duke konsideruar gjithashtu edhe Zvicrën, e cila merë disa vendimet e jashtë neutralitetit, Suedisë, pra janë njësër vendesh të cilat e rimendojnë këtë pjesën e geopolitikë. Me gjitha të, në optikën tuaj, ju mendoni që ecuria e këti konflikti është përplasje tashmë e armatosur mes dy shtetesh, por jo vetëm kaq, duke qënë se me Ukrajinë një arrestuar thuajse e gjithë bota demokratike perëndimore. Ju mendoni që konflikti armatosur, balafaqimi ushtarak në teren do të vazhdoj deri në fund, apo do shihet se si do të jetë ecuria operacioneve ushtarake në teren? Në këndvështrimin tim, situata do të vazhdoj, pra konflikti do të ketë një vazhdimësi më të madhe. Unë mendoj që pavarësisht Ukraina ka këtë pjesën emocionale, nacionale për të mbrojtur, besoj se e vetme ajo nuk do të mund të rezistoj agresionit rusë. Këtu edhe nëse do të konsideronim rastin e Çeçenisë në 94-ën, besoj ka ngjashmëri me mënyrën dhe situatën se si Rusia veproi, zhgënjimin që pati në Çeçeni, pasi atje hasi me një rezistent. Me gjitha të besoj Rusia ka të gjithë njëtet për ta në një farë mënyre poshtë Ukrajinën nëse do të shikon të vetë. Tu besoj se roli i perëndimit, do mos i shpas, është shumë i rëndësishëm. Në këto momente ne shohim vetëm ndikim indirekt apo mbështetje indirekte sa i përket forcave ushtarake Ukrainës. Por siç e thashë më parë, perëndimi u gjendi pa përgatitur në kohën nisi konflikti dhe besoj do të jetë një nga faktorët kyç për të vendosur se si do të rjedhin ngjarjet dhe nëse negociata do të ndodhin shpejt dhe do të ketë një paqe të shpejtë, gjë që unë nuk e beson. Nuk e she. Zoti Meçollari, nga këndvështrimi ushtarak, ju e përmendët katër shkaqe ose katër arsye të argumentat bazë përse Putin i futet në luftë dhe pa i materializuar ato ose pjesën më të madhe të tyre nuk do të tërhiqet. Ndërkohë që edhe Ukraina ka përse të luftoj. Për ta vazhduar aty ku e la doktor Jano, ne shohim një mbështetje të Bashkimit Evropian, ne shohim një mbështetje të NATO-s, solidarizimi plot ndaj Ukrainës, po përsa i përket arsenalit ushtarak që disponon ushtria Ukrainase. Presidenti Zelenski në çdo dalje të tij, çdo darg nga Kievi, shprehet: ne kërkojmë më shumë armë. Është e vërtet, presidenti Zelenski është duke kërkuar armë. Aktualisht duhet të kuptojmë që natyra e luftës së të dy ushtrive është e ndryshme. Strategjia më e mirë është i kundërvije strategjisë kundërshtarit të Sun Tzu. Dhe presidenti Zelenski dhe forcat armatosura kuptohet të këshilluara, zgjodhën një strategji e cila në fakt ju kundërvu shumë mirë strategjisë ruse, që ishte detyrimi për ta futur në luftë urbane. Futja në luftë urbane e bëri që ushtria ruse të mos ishte në gjendje të luftonte. Dhe sot, mbas 6 javë luftime,
kemi Kievin ende të papushtuar. Ndërkohë që në ditët e para ishte jo më larg se 2 orë gjysëm. Kolegja ime nga BBC-a ku raportonte thoshte ushtria ruse është 2 orë larg Kievit. Gjysëm, por ushtria ruse është pa përgatitur për luftë urbane dhe siç tash kishte probleme në kapacitetet operacionale për shkak të problematikave që ajo vet ka. Dhe në këtë mënyrë jemi në një fazë ku luftimet janë në intensitetin që ato kanë, kuptohet nuk janë në intensitetin e pritshëm, dhe palët janë duke ruajtur pozicionet e tyre. Por, në këto 6 javë, ne nuk kemi dëgjuar që Kievi të ketë probleme logistike nga pikpamja e ushqimeve, materialeve mjekësore e tjera. Do të thotë që koridoret e furnizimit funksionojnë rregullisht. Arma më e përdorshme sot në Ukrainë është Stinger. Është Javelin, pra si të themi nga pikpamja e mbrojtjes pasive kundër ajrore, Ukraina i ka të gjitha mjetet dhe Rusia nuk ka kontrol të plot mbi hapsirën ajrore. Përkundrazi, ka kontrol të plot në pjesën lindore, por jo në pjesën perëndimore. Pra nuk jemi në kushtet e një superioriteti ajror rus. Kjo do të thotë që palët aktualisht janë në një lloj status quo-je ku po presin zhvillimin, ndoshta të dyja palët presin zhvillimin e negociatave apo çfarë do ndodhi. Unë nuk kam besim që negociatat do të prodhojnë një vendim politik, një rezultat politik. Thjesht pra janë të mjaftueshme për situatat ushtarake, për të menaxhuar në teren, njerëzit e rrethuar dhe për të dhënë ndihmë ushqimore, po jo për të arritur një rezultat politik. Për shkak sepse Ukraina sot është qendra e gjeopolitikës botërore dhe si e tillë nuk mund të ketë një zgjidhje politike thjesht midis Ukrainës e Rusisë me negociatat e Turqisë. Kjo është edhe pyetja për ju, zot profesor Hajrullahu. Duke qenë se e përmendëm edhe në hyrje të këtij emisioni, ky agresion rus shkaktoi zhvillime tektonike në gjeopolitikën dhe gjeostrategjinë globale. Si mendoni, si e shihni ju rrugdaljen nga ky konflikt i armatosur, nëse jo nëpërmjet negociatave? Ndoshta vetëm ne të sharim qëkur që u përmend neutralitetet austriak, ta ne kisha një shkëputje për shkak lidhjes jo të mirë të internetit. Nuk do të harruar që neutralitetet austriak e jetësuar që në 1955 sot mbohet njëtë me bazuar në vullnetin e shtetasve austriak që nuk kanë vullnet që të bashkohen dhe një aleance për shkak aleantës e jo sepse Rusia i kushtë dhe mund t'i të tyrën të i kur të kishtë një vullnet shtetat të austriak për të pashkuar atës. E kjo në motën e Ukrajinës nuk do t'ishtë e njejta faktisht. Nuk do t'arruar se antarësimi i Ukrajinës NATO nuk ka qenë faktisht në randitës. Paja është si një azus beli, si një kasë për luft. E kjo e bën edhe më të fështirë dhe jep një perin një mos për gjithjen këtë që kështë që se cila do të ishte gjithja për të armën. A më prodhojnë negociatat një gjithje diplomatik. Lufta vetëm ka ndodhë, aja është të vazhduke edhe zhduke ndalimi sot gjithja dhe të ishte kur ushtria ruse fiasko total edhe nuk është vetëm që Evropa e tjirë demokratike në pushbë në Ukrajin, mirë për është eliti i kështë cili ka detyrë të sperindimore që pas një shpresë është gjatë e ku është besu që gjendja e kushtës e se cilit kundër se cilit ka duar të shpresu në këtë Evropën edhe në arkitekturën e siguri të akte finalit Helsingut. Mirë po, ne e shojmë që kjo nuk është realiteti dhe kjo është bërë realiteti prapë
në kontinentin evropian. Megjithatë, profesor Ajrullahu, ju e shihni të mundur një seriozitet më të madh nga Ukraina për të arritur një marrëveshje me Rusinë nëpërmjet negociatave, në rast se ajo do ta ketë si leitmotiv të saj kthimin e Ukrainës në një vend neutral, siç është Austria apo dhe vendet të tjera siç është Finlanda. Kjo ju mbetet që ta përcaktojnë elita politike popullit Ukrajinas, në qoftë se vjen deri te një marrëveshje e tillë, sipas gjitha gjosave ajo duhet kalojë edhe në një referendum. Mirë, po pyetja është kjo. Në çfarë do ndodh me Krimin? Agresioni rus ka filluar që para vitesh. Tanë vetëm është ndrrun të hapur. Edhe ka dy shkolla të ndikë këtu. Është qasja e jallë apo e armja dhe e OSB-së, e KSP-së, ku akumulet e qikut garantojnë që e prokë nuk mund të ndryshuën në një ashtë dhe të dhunshë. Gjithë që ka vepru Rusia, pëspare edhe që të jetën atë në Gjorgji, më vëtë si e ka të vetën me Krimin, me rajonet të posë të Luhansk, dhe të shirë që me këtë faktikisht Rusia është duke përmbyst arkitekturën e sigurisë nivel global. Dhe ataj është shumë e rëndësishme që një aktorik që sëjë dhe fiasko edhe ushtarë është botë e tjirë është të dëdoj që të përgjigje merituar. Esakt. Doktor Jano, pak a shumë të njëjtën pyetje edhe juve. E përmendi profesor Ajrullahu pikërisht, është vlerësuar tashmë si një konflikt mes së mirës dhe të keqes, mes demokracisë dhe autoritarizmit, mes dy qasjeve, dy botëve, dy ideologjive dhe dy qasjeve krejtësisht të ndryshme. Kjo ecuri, ju, si e shihni në mbështetjen që Bashkimi Evropian dhe Perëndimi po i e për te i fjalve dhe mbështetjes humane dhe njerëzore dhe ideologjike presidentit Zelenski në daljet e ti në për parlamentet e thuajse të gjithë botës. Për te i kësaj, ju e shihni një mbështetje autoritare? Unë besoj që vendimtare do të jetë mbështetje që do të marrin nga Europa dhe nga Perëndimi, pasi pavarësisht dëshirës dhe vullnetit dhe entuziasmit që ka treguar Rusia për sa i përket vlerave perëndimore, besoj se në afatgjat ato do të mund të venite nëse nuk do të shikojë një mbështetje konkrete nga vendet e perëndimit. Pra besoj që kjo do të jetë faktori deciziv mënyra se si do të veproj perëndimit Çfarë prisni ju politikisht të ndodhë, doktor Jano, që juve do t'ju konfirmoj pikërisht këtë mesazh që ju sapo artikuluat? Por besoj mbështetje më konkrete ndaj Ukrainës përveç se një mbështetje morale që i është dhënë aktualisht. Pra besoj që Ukraina do duhet të shikoj shpresën, ndoshta jo të afërn, por në afat gjatë në njërën dhe bashkimin me pjesën tjetër të Europë. Besoj nëse kjo nuk do tjetë si mesaj konkret nda i Ukrajinës, situata dhe emocionet e momentit do të veni. Do të davaritën. Kjo është edhe nëse shopim rajonin, pra ne jemi duke diskutuar që rajoni i Balkanit mbetet isë përëndimit dhe ligjes, pra që të në momentin kur veja ka pasu sindaj tihmës në rajonin kryeso, rajonin tonë, rajonin është këfyr alternativave dhe partnerve të tjerë, si që ka qënë Turqia dhe Rusia. Dhe besoj e një të logikë aplikohë
Po. Edhe në rast. Zoti Meçollari, ish-kryeministri i famshëm francez Clemenceau shprehur, lufta është shumë e rëndësishme për t'u lënë ushtarakëve me gjithë respektin për ushtarakët. Megjithatë, po flitet gjithmonë e më tepër që presidenti Putin nuk ka informacionin e mjaftueshëm dhe korrekt për sa i përket situatës në teren. Ju e besoni që mund të ndodhë një gjë e tillë? Po. E besoj, sepse sistemi rus duke qenë një sistem i centralizuar, dhe i kompromentuar nga pikpamja e korrupsionit, lejon ose nuk lejon analizën e informacionit të rjedhi në mënyrë hierarkike. Por e para, sistemi është i centralizuar nga pikpamja e analizës dhe e vendimarjes, është vetë Putini. E dyta, vetë sistemi hierarkisë të forcave të armatosura nuk lejon një analizë të saktë, sepse është i kompromentuar. Si që thash, korrupsioni e ka bërë që ushtria të humbasi besimin në leadershipin e saj. Dhe pikërisht, duke promovuar liderat të cilët nuk janë profesionist, por janë besnik, besnikët në përgjithësi i propozojnë e prorit atë që do të dëgjoj vetë e prorit. Dhe jo realitetin konkret. Dhe sot jemi një situatë ku me ndërgjegje apo pa ndërgjegje, Putini nuk ka pasur informacionin e duhur në lidhje me situatën në Ukrainë, si dhe me situatën me gjendjen e forcave të tija. Eksakt. Dhe jemi në situat që ai është duke kryer shkarkime, shumë general janë vrarë, humbjet janë të jashtëzakonshme dhe të tjera. Por besoj, unë besoj që kjo gjithë do të ndikojnë në situatën e brendshme në Rusi. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ne shkëputemi për një hapësirë fare të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e dytë të Eurotalks. Mos u largoni, pas pak. Të nderuar shikues të Euronews Albania, rikthehemi në transmetim të drejtë në emisionin Eurotalks. Zoti Meçollari, përsa i përket folëm gjatë për dimensionin ushtarak, ndërkohë në dimensionin geopolitik dhe geostrategjik, kjo javë që po mbyllet pati edhe një highlight apo një zhvillim tjetër, takimin mes ministrit të jashtëm rus Lavrov dhe homologut të tij kinez dhe takimet në nivelin më të lartë. Madje aty u fol edhe për një rend të ri botëror, ku do tjetë në një harmoni për të mos të në aleancë në ekstreme raportet mes Moskës dhe Pekinit. Duket sikur edhe Pekinin pas një hezitimi të gjatë e konsolidoi veten për krah Rusis, për ball perëndimit dhe kryesisht Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po, takimi i fundit midis dy ministrat e jashtë të Rusis dhe të Kinis nuk bëri gjë tjetër vetë se konfirmoi atë që analistët politikanët europian, po sidomos amerikan, kanë artikuluar në 6 javët e fundit, që lufta në Ukrainë është një çështje e rendit të ri botëror, dhe lufta në Ukrainë do të ridimensionoj, ose jo, rendin botëror në 15 vite, në të paktën, në 15 vite të ardhme do të shihet rezultati i saj. Dhe në këtë mënyrë, takimi e rikonfirmoi këtë gjë. Jemi në një përplasje midis dy rendeve botërore. Saktë. Dhe duhet të kuptojmë, lufta në Ukrainë nuk lindi si një luftë lokale. Lindi mbas kërkesave të Rusisë për ridimensionimin e rendit të ri botërore. Dhe sigurisë europiane. Nuk lindi si një luftë lokale për dy republikat separatiste. Mbas dështimit të tentativave të Rusisë, të kërkesave që bëri në NATO dhe në Shtetet e Bashkuara, si dhe mbas presionit që i bëri Ukrainës për të hequr dorë nga neutraliteti, atëre doli në pamjet, doli në planin strategjik të ndërhyrja ushtarake. Doli fillimisht njohja e dy republikave separatiste dhe më pas futja e forcave paqëruese. Por në momentin që u futën forcat paqëruese, këtu Ukraina përbënte kërcënim për dy republikat pasi mund të aktivizoj, ishte aktivizuar në këtë moment. Në moment që u futën forcat paqëruese në dy republikat separatiste, automatikisht ishte aktivizuar neni 51 i kartës kombeve të bashkuara për vetëmbrojtjen. Dhe pra situata nuk është e thjesht një
një ballafaqim ushtarak mes dy shtetesh. Midis dy shteteve, po është një sistemesh dhe rendi botror. Geopolitike globale. Profesor Hajrullahu, ndani dhe ju të njëjtin opinion, duke informuar pak edhe shikuesit tan, për faktin që ka pasur një bisedë gjatë telefonike, video call për hir të vërtetës mes presidentit Biden dhe presidentit Xi të Kinës, por që duket sikur nuk dha ndonjë rezultat konkret. Kurse ky rreshtim i ri i Kinës me Rusin duket sikur realisht atë çka ne e thamë në fillim, ballafaqimi i së mirës me së keqes në Ukrainë është më evident se kur. Në fakt, krejt historia njërëzore era rreth boshtit asaj që konsiderohet së mirës edhe të keqes, ndërsa ndoshta janë shumë herët që duhet që rëndiri botru i cili ekskluzivisht pak është inicu këtë operata rrëtë, kur ishtë përnët ekonomikë që në përgjithë që më pashtë të shpoqijet të shtarak, e punë si me i malë si të Rusia. A vetëm mund të nështrojt një përgjithë ekonomisë ekspresioniste kinitë. Kina, pak problem edhe cial shumë i madhë i more se sotësia. U hu faktin që e të është që i bërta more. Esakt. Mirë, tuk vetëm e një observit. Ne kemi një problem për indimore se si e kuptojnë e luftën edhe nisim nga dhe ratët e gjithë e putës e është dhe presidenti që ka përkëtim një botëkuptim për tuftën. E kërë është përse kabimi që le bëhet të rritët vazhdimisht përkëtore. Po. Nërënale faktikisht Rusia nuk do të pojt në aventurë të këti. Mirë po si shduket logaritja e arsye që përdo kërkuft puti matë që shumë që e për që e kuptojme dhe për që botën përëndimore. Po, doktor Jano, ju e shihni këtë realitet të ri si një domosdoshmëri që perëndimi, dhe kur them perëndimi, kam parasysh perëndimin vendet e Europës, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm, që në këtë ekuacion të ri global, realisht Ukraina nuk mund të humbas. Unë besoj se do t'jete t'il nëse situata do të vazhdoj dhe të agregoj edhe me ndërveprime në shteteve të tjera. Besoj që tentativa apo logjika e Rusis mund t'jete t'il për të ndryshuar rendin botëror. Me gjitha të besoj se përveç se lidhjes me Kinën, faktor vendimtar nëse do të kemi një ndryshim të një rendi botëror, do të jetë edhe situata e vendeve të tjera, të Steu, apo Afrika, pra besoj kjo është një tentativë, por nuk duket që do të ketë gjatë sa së afërt. Sa oksigjen, ndjes që të ndërpres, doktor Jano, sa oksigjen do t'i japi presidentit Putin në angazhimin e ti ushtarak kjo aleancë e re me Kinën? Po besoj, situata kryesore apo primare do t'jetë pjesa e ekonomikë. Nëse do të marim parasysh sankcionet që ka vënë perëndimi janë të një karakteri më shumë ekonomik, besoj Rusia po kërkon të gjej alternativat të tjera duke ditur që perëndimi ka qënë një treg i rëndësishëm për Rusin. Besoj kjo do t'jetë arritja primare që Rusia shef me aleancë,
Ndoshta kjo situatë i është kthyer në një bekim, nëse mund të përdor pak cinizëm, perëndimit dhe Shteteve të Bashkuara, duke qenë se janë grupuar së bashku tashmë Rusia dhe Kina, të cilat janë dhe kanë qenë objektivit e administratave amerikane, por kryesisht të presidentit Biden, i cili para një viti e shpalli prioritet absolut politikën ndaj Kinës dhe të paqësorit jugor. Besoj këtu vjen gjithmonë rëndësia e ekonomisë të Amerikës, pra roli që do të ketë moneda e tyre, mënyra se si do të... Por në një kënd vështrim tjetër mund të konsiderohet edhe si një lëvizje jo pozitive e perëndimit, pasi mund të krijoj këto blok ekonomik midis Rusisë edhe Kinës, përsa i përket uljes rëndësisë dollarit, apo efektet të tjera në fushën e energjisë. Po, zotim në Gjollari, si e shini ju këtë realitet? Pak më herët ne biseduam shkurtimisht para fillimit të këtij emisioni dhe ju keni një qasjen tuaj për sa i përket mënyrës se si do të zhvillohet ky rend i ri botëror, duke qenë se tashmë kemi hyrë në një përplasje e cila sigurisht do të prodhojë një realitet të ri pas konfliktit armatosur. Shiko, nga pritshmëritë dhe analizat që bëhen rreth vitit 2030, parashikohet që Kina të barazojë prodhimin e brendshëm bruto me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo do të thotë që sot nga pikpamja e fuqive të shteteve, i vetmi shtet i cili mund të sfidoj leadershipin amerikan në këtë rend botëror që ekziston është vetëm Kina. Rusia nuk mund ta luaj dot këtë rol në të ardhmen. Dhe unë shikoj mënyrën se si operon Putin për një rend të ri botëror në aliancë me Kinën për objektivat që kanë për të ardhmen, për sfidën e rendit të ri botëror. Por duhet të kuptojmë që nuk është një sfidë e cila do të tentohet, por nuk është aq e lehtë sepse kemi të bëjmë me ndryshim status quo-je. Dhe ndryshimi status quo-s duhet të vijë edhe nëpërmjet vlerave. Duhet të kuptojmë që kemi të bëjmë me aliancë e cila ka vlera të ndryshme, por duhet të kuptojmë se sistemi politik i Kinës aktualisht është një sistem politik anti-vlerë për fuqitë globale. Në të njëjtën kohë, sot në pikpamje të ekonomive globale, tre janë ekonomit më të fuqishme, të cilat ndërveprën me njëra tjetër: Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian dhe Kina, në të gjithë tregtinë globale ku 90% e saj kalon nëpërmjet detit. Pra, jemi në këtë fazë ku unë e shikoj rolin e Rusisë, ose unë e shikoj në mbas 10-15 vjetësh në këtë përplasje të vendimtare për rendin botëror, Kina do të jetë e vetme apo me Rusinë në aleancë. Dhe konfliktin në Ukrainë e shikoj si një përpjekje për të eliminuar ose për të eliminuar aleancat e ardhshme që mund të zhvillohen. Duhet të kuptojmë, Kina është kërcënimi kryesor i rendit të ri botëror. Dhe Rusia, për shkak të pozicionit gjeografik, për shkak të kapaciteteve ekonomike, financiare e tjera, ka një dobësi që ka mund të arrijë me disa instrumenta të sigurisë kombëtare, arritje ose global reach, por nuk mund të arrijë me instrumenta ushtarak. Ka kufizime në përdorimin e instrumentave ushtarak për shkak të pozicionit gjeografik, nuk ka akses në detin ndërkombëtar. I nga këtë dy ato, vetëm Kina ka akses në detin ndërkombëtar, dhe të paktën në 50-60 vitet e ardhshme, platforma e vetme mbi të cilën do të eksportohet fuqi ushtarake është vetëm nëpërmjet detit. Esak. Profesor Ajrullau, ju në analizën tuaj e shihni, sepse doja të kaloja, duke qenë se po hymë në 15-20 minutat e fundit të emisionit, doja të kaloja në realitetin ton balkanik, të cilin e ceku pak doktor Jano pak më herët. Në këtë realitet të ri të krijuar, sigurisht ditën e diel, pra sot do të zhvillohen zgjedhjet politike në Serbi, dhe ka një numër të konsiderueshëm analistësh, vëzhguesish, diplomatë,
debatësh, të cilët profesor Hajrullahu shprehen që pas këtyre zgjedhjeve, presidenti Vučić do të jetë i detyruar që ta kthejë timonin në drejtim të perëndimit dhe të fillojë shkëputjen nga presidenti Putin dhe Rusia, influenca ruse. Ju ndani të njëjtin opinion? Do të ishte shumë e bukur me të jenë e vërtetë dhe ka të fitë. Do shta vetëm të kësoj se ndia të poshtë me pikpomjet për me qodore së të fillimin tim që dhe përpone ju për shtetet e që egzistojnë është pjesë e kësoj për të fatije këpore, më të pole. Është vetëm përpia i të dhe të tani arritur që njërë të qëtë që tullet në dy partika e ato të kërujnë shumë nga njërat për kunder para disa diplomat që orta me kjo nuk do të lejo. Moment sa so më shpejt që të vije ashtë më mirë do të është edhe për vetë Serbi, po edhe për vendet për rrët Serbi si Kosova, Mali, Zi, e Bosnë, Hercegovina, para zgjetash, cilat balafaqohen me një lloj agresioni sistematik edhe me një lloj luftimi të këtyre vendeve qinje të Serbisë nga ona e Serbisë. Shkollat e të menduarit në Rusi është bukur e ngjashme sikur kjo që ekziston sot në Serbi. Ju e përmendët, profesor Hajrullahu, edhe një fakt tjetër, peshën dhe rëndësinë specifike që ka Serbia në këtë në Ballkanin Perëndimor. Por ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë emisarin e tyre tashmë në Ballkanin Perëndimor dhe për negociatat Kosovë-Serbi, Gabriel Escobar. Po kështu Miroslav Lajçak është i dërguari i Bashkimit Evropian. Ne kemi Sir Stuart Peach, të dërguarin e Mbretërisë së Bashkuar. Kemi dhe Manuel Sarrazin, të dërguarin e Gjermanis. Pra duket sikur në një situatë të tillë, në një zhvillim të tillë tektonik geostrategjik, Perëndimi po tenton që ta afrojë dhe Serbin me veten. Ky ishte edhe përfundimi në cilën arriti Borrell dhe Blinken në takimin e tyre të 21 tetorit të vitit të kaluar. Ballkani Perëndimor integralisht duhet të integrohet në Bashkimin Evropian. Po, faktikisht kjo nuk është e re. Serbia puta perëndimore të në mënyrë të vazhdueshme që ta afroj Serbin edhe që të integroj të bëj pjesë të botës të lirë. Mirë po për të integruar, duhet të ekzistoj edhe një vullnet nga vetë Serbia, e cila faktikisht deri tani luën të paktën me dy letra. Edhe në mënyrë bukur të sukseshme, do të cekët kjo. A mund të vazhdoj gjatë, profesor Hajrullahu, këtë loj Serbia me dy porta, si që themi ne këte nga jugu i Shqiptaris, apo do jetë detyruar, qoftë edhe nga prania e Chris Hillit, i cili është emëruar tashmë ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Beograd, që të detyrohet të kthehet nga Perëndimi? Unë besoj që, shpresoj që nuk do të mund të vazhdoj për kohë gjatë, mirë po frikën e kam që do të arrim njërë sukseshme që të vazhdoj tutje, sepse nuk ka interesim, nuk ka interesim në Bashkimin Evropian që vërtet të vëj para momentit të së vërtetës Serbin. Ndërso Shtetet e Bashkuarat Amerikës kanë edhe angazhime tjera, si do mos në pjesë tjera të botës, dhe nuk është me gjithë të deleguarit e posaqëm emisorët special për vendet e Ballkanit, ne dim se të paktën tani për momentin në Ballkan nuk kërsosin armët dhe situata shumë emergjente në Ukrajinë dhe edhe për rreth apo edhe në pjesë tjera të botës. Kështu që për të detyru Serbia që të vendos edhe me ballafaqu me momentin e të së vërtetës me Perëndimin apo me Rusinë, duhet faktikisht që të merë rol prietar që të morën Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Bashkimi Evropian ka dështu më shumë se sot njëherë, edhe gjatë vite më vjeta, po edhe për gjatë tyre dy dekadave, shikone për shembull me mos njohjen e Kosovës nga disa vende antare. Nga 5 vende antare, por edhe liberalizimi i vizave gjithashtu. Gjithsesi, edhe tani kemi situatën ku Bashkimi Evropian praktikisht është bën një pjesë e problemit
në vend që të bëjë një pjesë zgjidhjes. E vërtet. Zoti Meqollari, ju thatë diçka në nëzë, po unë doja që ta thonit me zë. Këtë. Shiko, po të shikojmë mënyrën e të sjellurit të Serbisë. Ne duhet pranim disa fakte. Interesat e Serbisë janë të lidhura me Rusinë, historikisht. Dhe interesat e Shqipërisë nuk janë të lidhura me Rusinë, historikisht. Nëse ka një vënd që historikisht ka mbajtur qëndrim pro-sërb dhe kundër Shqipërisë, pra që nuk ka pasur luhatje, ka që konsekuente është Rusia. Nga ana tjetër, Serbia ka vazhduar në 10 vitet e fundit armatimin ose rritjen e kapaciteteve ushtarake. Tërsisht ruse. Tërsisht ruse dhe pyetesh vetë pse i duhet Rusisë. Serbisë rritje e kapaciteteve ushtarake. Ka rritur investimet kineze. Pra, në pikpamjen time, Serbia ishte duke pritur pikërisht këtë moment historik në geopolitikën europiane. Faktikisht sot është e dyzuar, po luan me dy porta, duke mos mbajtur një pozicion të qartë, por është përgatitur për një situatë të tillë. Dhe pret zhvillimin e ngjarjeve në Ukrainë, kur them në Ukrainë, jo nga pikpamja se çdo ndodhi në Ukrainë, por cili do të jetë fati i Rusisë mbas kësaj situate. Dhe kjo mendoj që ndoshta zgjidhja e konfliktit Ukrainas do të zgjidhë dhe çështjen e dilemave të pozicionit të qeverisë sërbe në lidhje me Rusinë apo Bashkimin Evropian. Doktor Jano, ju i njihni si pa kusht realitetin e brendshëm në Bashkimin Evropian, jeni ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare brenda Bashkimit Evropian. Për sa i përket qëndrimit ndaj zgjidhjes së situatës mes Kosovës dhe Serbisë, kemi deklarata teje të qarta të presidentit Joe Biden, i cili i kërkon presidentit Vučić njohjen reciproke. Ndërkohë që siç u shpreh dhe profesor Hajrullahu, ka një ngërç nga Bashkimi Evropian, por që për hir të së vërtetës, në vizitën e fundit që Escobar dhe Lajçak zhvilluan në Prishtinë dhe në Beograd, pam një qartësi dhe një optimizëm më të theksuar ku mbështetej Kosova dhe nuk sulmohej ajo si halka më e dobët. Është e vërtet, por gjithashtu është e vërtet edhe realiteti ku Serbia aktualisht, apo vazhdimësisht në politikën e sajt i jashme ka qënë midis BE-s dhe Rusis. Që këshu unë besoj edhe me zgjedhjet që do të vinë do të jetë e njëjta situatë. Këtu duhet konsiderojmë edhe opinionin publik, rreth 2/3 e popullsisë janë pro-ruse më shumë. 80% u shpreh Ivica Dačić dhe presidenti Vučić mbështesin agresionin rus në Ukrainë. Dhe përveç kësaj kemi dhe rastin e Bosnjës, pra besoj që kjo situata e Serbisë do të doj një kohë shumë të gjatë, dhe për më tepër, nëse nuk do të kemi ndryshim të leadershipit, në mënyrën se si do të trajtohet situata, do të jetë akoma me vështirë për të ndryshuar edhe, le të themi, brënda shtetit apo popullësisë. Që kështu unë e shoh pak të vështirë, është për të përgëzuar kjo pjesa e në një farë mënyrë ndryshimit të politikës së BE-s, ose më mirë themi ajo që pritet që të ndryshoj, pra që BE-ja me taktikën aktuale, me politikat aktuale, nuk mund të shpirë Balkanin për para apo të ndryshoj situatat. Besoj që BE-ja do duhet të rishikoj strategjinë e saj për ta çuar Ballkanin drejt. Unë kam përshtypjen që BE-ja me këtë realitet të ri që po shfaqet dhe po rikonturohet pas ndërhyrjes së Rusisë në Ukrainë, kam përshtypjen që shumë më e qartë dhe shumë më serioze se sa dhe si duhet toleruar më Serbia në këtë qëndrim, në këtë pozicion të dyfisht. Pasi kam përshtypjen që asnjërs prej fuqive perëndimore në këtë problematika të thekshme globale, nuk i intereson një Ballkan me një mini Rusi brenda saj. Është e vërtet, por BE-ja do duhet të tregoj që përdor karotën si që përdorin. Pra, për të dhënë
efekte pozitive në vendet e tjera që janë dhe i mbështesin politikën e jashtme. Dhe kjo do të thot hapja negociatave me Maqedoninë e Veriut, me Shqipërinë, Kosova, përsa i përket çështjes së liberalizimit të vizave. Pra nëse BE-ja nuk do të përdor këtë pjesën pozitive ndaj vendeve, minimalisht këto që përmenda apo Malin e Zi, besoj që edhe situata në Serbi nuk do të ndryshoj, pra nuk do të duket një ndryshim midis trajtimit të këtyre vendeve. Po, tu përfshi dhe Bosnjën. Profesor Ajrulla, unë e di që ju jeni nën presion kohe dhe doja dhe një pyetje të fundit me ju përpara se ta mbyllim këtë bashkëbisedim. Në optikën tuaj, ju shihni tashmë një protagonizëm të fuqishëm amerikan dhe Bashkimi Evropian është i detyruar me apo pa dëshirë që ta ndjek për njohjen reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Ka një pjesë të konsiderueshme vëzhguesish europian dhe amerikan që shprehen që çështja e Kosovës, njohja reciproke e Kosovë-Serbi duhet të ndodhë brenda mandatit Biden. Po, edhe më besoj që europianët në realitet janë të gëzuar nëse shohin që amerikanët e marrin një rol shumë të madh. Europianët nuk janë naiv, e din gjendjen cilën e kanë krijuar dhe gjendjen cilën ndodhen në një Bashkim Evropian të përçarë lidhur me pyetjet kyçe që kanë të bëjnë edhe me tarmën e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Mirë po, këto është edhe shumë e rëndësishme si pozicionohen edhe çfarë veprojnë apo nuk veprojnë edhe vendet e rajonit, e posaçërisht edhe Shqipëria, meqense jemi në një televizion shtetin shqiptar që ndoi eventualisht që ta rianalizoj edhe politikën e vet rajonale. Do të ishte shumë e bukur që vërtet gjitha këto vende të jetonin në paqe me njohjen dhe të tjerë e tjera, mirë po ky nuk është realiteti, andaj besoj e shpresoj që Tirana faktikisht nuk doja bë argatin putjet që të paraqet Serbin kinëse është partneria konstruktive dhe kime atje dikun Kosovën e cila refuzon një formës e tjetër që të bëhet pjesë integrime rajonale. Kosova dëshirën të jetë pjesë integrime rajonale, u përmend Bashkimi Evropian, e kemi procesin e Berlinit, mirë po, në krahët e Kosovës, Kosova nuk mund të paguaj faturën për demokratizimin eventual të Serbisë. Është shumë e vogël, shumë e papuqishme që të paguaj një faturë të këtilë. Andaj, që të ofruat një qartësi se kush është vërtet shkaktari i ngjecjes në krimin e një paqe dhe një stabilitetit që ndryshëm në Balkan. Shpeshherë, të paktën nga perspektiva e Prishtinës të, fitohet përshtypja që Shqipëria shpeshherë, ndoshta dhe duke tentuar që të paraqitet nga njëherë më katolik se sa vetë Papa, e ngjall bindjen në çarqe ndryshme, në Bruxelles, në Washington, e tjera që nuk është problem Serbia. Në fakt, qasja sërbe ndaj fqinve, dhe sidomos ndaj Kosovës, po edhe Bosnës, edhe Malit Zi, të regën që është shkaktari kryesor i kësoj mësë qëndrueshmërie e cila ballafaqon rajonin tonë tash për dekada nëse dëshiron. Profesor Ajrullahu, ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe kontributin tuaj në emisionin Eurotalks. Ju jam mirënjohës. Ishte kënaqësi ime e gjithë të mirat ju në Tiranë. Ju falenderoj. I dashur Dorian, të falenderoj për kohën dhe mendimet e vyera që ndat me shikuesit e Eurotalks në Euronews Albania. Ju falenderoj dhe përshëndes gjithë panelistët. I dashur Artur, doja ta përfundonim së bashku. Sigurisht pozicioni i Tiranës është i tillë. Dhe meriton një emision totalisht më vete, por nga ana tjetër, ju shihni një lloj dinamike të shtuar të Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara, pra perëndimit në përgjithësi, që në këtë situatë që ne e trajtuam në këtë emision, Ballkanin Perëndimor ta kenë pjesë integrale të tyre? Natyrisht, qëllimi ky është, por ne duhet kuptojmë edhe konjunkturat në të cilat zhvillohet. Pasi kur flasim për Bashkimin Evropian, bëhet fjalë për shumë vende. Sakt. Pra numri i telefonit të Bashkimit Evropian lëviz çdo 6 muaj. Para kemi të bëjmë me qeveri që në rrethana të veçanta janë dhe populiste. Kanë dhe qëndrime të caktuara. Por ka një qëndrim
Prof, ka një qëndrim më të qartë të shteteve të bashkuara dhe ndoshta kjo ka vënë në lëvizje dhe bashkimin evropian. Por duhet të kuptojmë që këtu vim tek roli çfarë duhet të bëjmë ne vetë. Ka një ndryshim të rolit si të shteteve të bashkuara dhe të Europës, por çfarë duhet të bëjë Shqipëria, Kosova dhe hapësira mbas shqiptare? Ne duhet të jemi minimalisht një harmonizim perfekt të interesave strategjike. Duhet jetë qeveritë tona duhet jenë më profesioniste në leximin e strategjisë së sigurisë kombëtare të këtyre vendeve, të interesave kombëtare, sepse sot politikat drejtohen nga objektivat e sigurisë kombëtare dhe nuk drejtohen nga nevoja për të bler grurin apo për të shitur misër, apo për të shitur 500 tonë domate, duhet të kuptojmë që politika e shtetit është drejtohet nga siguria kombëtare dhe jo nuk është shprehje koncentruar e ekonomisë. Saktë. Dhe në këtë mënyrë vendet Kosova, Shqipëria, si dhe ata elementët pro-shqiptar ose të mjedisit shqiptar që gjenden në vendet e tjera duhet të harmonizojnë të gjitha politikat me njëri tjetër. Dhe nuk janë pak, janë katër shtete që elementi shqiptare kanë shumë të pra, fortë. Pra, tre janë kryeministra, në njërin është zvëns kryeministra dhe ka ministra, pra këtë duhet të harmonizojnë të gjitha politikat me qëllim që ne në rrugën tonë të bashkëpunimit të mos i dalim kryq për interesa të vogla, bashkimit evropian apo objektivave strategjike kombëtare të cilat mbështeten si nga bashkimi evropian ashtu dhe nga shtetet e bashkuara. Zoti Meçollari, sinqerisht mirënjohës për kontributin tuaj në këtë panel. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Eurotalks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.